nderuar miq, mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus. Javën e kaluar edhe është pjesë nga konferenca e shtypit me ambasadorin Jurikin, matë me televizje, edhe një herë. Your question, Robert Papa. Robert Papa, MCN Albania. A është e vërtet që pilot nga Ukraina do stërviten në bazën e NATO-s në Kuçov në Shqipëri? I haven't heard that. You don't have it, there are armët taktike bërthamore të Turqisë do të vendosen në bazën e Kuçovës. E vërtet? I don't know how to respond to that. It's not anything that I've ever heard. It is true. Nëse kjo është e vërtet, kjo është arsye që ju toleroni korrupsionin në qeverisë Rama? I don't think I have anything to say to those questions, Mr. Papa. But I appreciate your political perspective. Thank you, man. Thank you for this question. I see there is a question. Propaganda e qeverisë Rama kërkon ta shfaqë Ramën, edhe pse është autoritar dhe ka probleme të mëdha me trafiqet, i akuzuar nga amerikanët për me Ekuador, me shtypjen e demokracisë, si një lider global, por dhe ndërkombëtar. Është e qartë që personi i quajtur Sandra këtu ose Aleksandr Shorësh, atje është organizatori real. Është personi që solli për $1 milion Bill Clintonin në Tiranë. Ai do sillte edhe Zelenskin, por nuk ishte sa mjet vet, ish ministri i jashtëm i Ramës. Ditmir Bushati thotë që nuk shkon në këtë nivel. Janë takime të ndryshme, shqiptarë kanë drejt të thonë që pse e presin si hero dikë që nuk njeh Kosovën. Megjithatë, qëndrimi shqiptar në krah me Amerikën në mbrojtje të çështjes së Ukrainës është pozitiv, por jo në këto nivele që Rama të hiqet sikur ai do të zgjidh krizën atje, nuk ka shans. Me çfarë protokolli Shorosh thritet në të tërëjesa? Ka qenë të Open Balkans, ka qenë të procesi i Berlinit, ka qenë kudo. Erdhi me Bill Clinton, shkoi te vizita me Papën, është përsëri me Zelenskin. Është një person i urryer nga konservatorët amerikanë, sepse përfaqëson teorinë, filozofinë e wokizmit, zgjimit, grupe marksiste që kanë marrur peng Partinë Demokratike Bidenit. 15 herë ka qenë në shtëpinë e bardhë. Jashtëm ka thënë Bill O'Reilly për këtë kur e kam pyetur. Shtetit, Blinken që gënjen Senat, djali i Soros që 15 herë shkon në shtëpinë e bardhë. Çfarë po ngjet me Amerikën? Djali i Soros që drejton fondacionin vizitoi disa herë shtëpinë e bardhë. So George Soros's son, who runs the operation, because Kjo sjell shqetësime se George Soros është nga ekstremi shumë i madh. a number of times. And that has caused a little bit of concern because George Soros and his foundation is so far left. So the question is, why is this foundation being given access into the White House? Now, I understand that the Soros son did not meet with President Nuk ka takuar Biden, but he por did shefin e meet with Biden's kabinetit chief of Klein. staff, Ron Klain. So it's worrisome from the point Amerikanët of view nuk e that the dinë se American çfarë po ndodh public aty doesn't dhe really se know çfarë kanë what's going diskutuar. on. Why these meetings? What is supposedly discussed here? Biden administration doesn't want to talk about it. Por nuk është vetëm kjo. Edhe në rastin e konfliktit të madh në Izrael, Sorosi është nga ana kundër amerikanëve. Pra, është pro Hamasit dhe të gjitha lëvizjet studentore organizohen, sponsorizohen nga ai. Edhe një rollari. Disorder works in their advantage. They want disorder. I understand. And you see it with Putin, you see it with Xi, you see it with Iran, you see it with the mullahs. They want the West, and Israel is part of the West, to be disorder, chaos, violence. This helps them because it weakens the West. And that's why it's inexplicable that anybody would support Hamas. I mean, I wrote a book called Killing the Killers. You may have read it, Robert. And these are the most vile people on earth, the most evil people that exist today. Are you supporting them? Kufiri jugor ka kryer probleme të mëdha. Bideni e mban të hapur kufirin jugor sepse shumica e donatorëve
që financojnë fushatën antielektorale janë përfaqësues të grupeve të Sorosit që kërkojnë që Amerika të mbytet të ndryshojë struktura e saj sociale, të vinë sa më shumë emigrantë me ngjyrë për të bërë të mundur që të kemi një shtet monopartiak, me qoftë se ata do të arrijnë që Teksasin ta kthejnë blu, siç kanë realizuar me Kaliforninë, nuk do të ketë zgjedhje më në Amerikë. Në zgjedhjet primare, në Michigan, si Biden, edhe Trump fituan thellë. Biden i pati rreth 15% nga araba amerikanët që janë kundër tij, por kjo nuk do t'i krijojë probleme në zgjedhje, sepse në fund ata janë me të. Ndërkohë që Trump duket që shkon i sigurt drejt nominimit. Do ketë urrëtie të mëdha në këtë fushat. Ja që më ka thënë Bill O'Reilly për Fokus, por dhe ambasadori Bolton. Shkon gjet tek republikanët. Duket e pa evitueshme që Trump të fitojë nominimin. The corporate media in America hates Donald Trump, and that overrides everything. So there's not going to be any fairness. So their campaign strategy is to tell the American voter, if you vote for Trump again and he's reelected, he's going to be a fascist dictator. He's going to be Adolf Light. Okay, he's a Nazi. This is what their campaign's going to be, because they can't run on issues because there's so many problems in America that Biden has not solved and even made worse. And Trump governed pretty well. If you just step back and see what he did, and you take out all the bombast and all of the showmanship, he ran a country pretty efficiently, Trump. Yeah. You didn't have a problem with Putin. You didn't have a problem with Hamas. You didn't have problems. Border was However, closed. the only way the Democrats can win, and I mean the only way, is to make Trump the devil. And corporate media is more than happy to do that. I still don't believe he's going to be the guy. And, you know, I could be wrong. But his polling numbers are just going down so fast. I don't see this Hunter Biden thing, the scandal about the Biden family amassing millions of dollars. That's not going away. He's getting deeper and deeper into the border situation, into Ukraine. The spending is record spending in this country. I just don't see it. But I could be wrong on it. But I won't be surprised if someday Biden goes, you know, for health reasons, I can't run. I'm going to throw it over to the Democratic Party and they'll pick somebody else. Well, he's not competent to handle the job. He didn't know much about it when he came into office in 2017, and he didn't know very much more when he left in 2021. Certainly in the national security space, he didn't have a guiding philosophy. He didn't do policy making as we normally understand that term. He didn't appreciate the gravity of the issues that confronted it. The country is facing this choice. You know, we have polls that now show up to 80% or more of Americans do not want to see a Biden-Trump rematch, and that, as of now, is looks exactly like what we're going to get. Gjykata Supreme ka deklaruar se do të shqyrtojë çështjen e imunitetit të presidentit Trump. A ka imunitet presidenti për çdo vendim dhe veprim të tij kur është president? Kjo bën që të gjithë gjyqet politike ndaj tij të shtyhen dhe duke shtyrë ka mundësi që ai të mos dënohet dhe të zgjidhet president. Pra është një fitore e konservatorëve fal shumicës dërmuese në Gjykatën Supreme që janë nga e djathtë. Por Trump ka probleme të mëdha me anën financiare, me gjyqin në New York dhe hashmani gjithashtu në New York. Gjyqi në Georgia ka dalë skifo sepse prokuroria ka punësuar të dashurin e saj pa përvojë si prokuror për të tetuar pikërisht shkeljet në thonjza Trump. E ka paguar $750, tani është një gjyq për ta hequr atë të prokurorin nga çështja. Por fakti është që gjyqtari, e cili zgjidhet me votë, është në një zonë ku të shumë do të janë zinj, ndaj mund të jetë i butë ndaj saj. Hunter Biden said on his laptop that he was sitting with his father, all right, and shaking down some Chinese guy for millions of dollars. Well, were you sitting with your father when that happened? Or not? Hunter Biden e ka pranuar më në fund që Big Guy është presidenti Biden me miliona dollar të marrë nga Kina. Ka qenë 7 orë me oath në besim në Kongres
dhe ka vërtetuar akuzat që janë bërë nga djathtë amerikane nga New York Post, edhe pse FBI ka arrestuar një informator i cili ka qenë rreth 85 herë në intervistat e Hannity, përsëri çështja qëndron. Familja Biden e korruptuar. Ç'do thoshte Bill O'Reilly rreth kësaj? Now, Hunter Biden would have to say, no, I didn't, I made it up, but let's have it. Let's have it. Okay? I mean, the whole thing is absurd. And then the Democrats at lunch break run out and say, I told you it's nothing. Like Hunter Biden you're basing your thing on? Bottom line on this is people believe what they want to believe. You all know that. There's not a Democrat that I know of in the entire Congress that wants to know if Joe Biden helped his son peddle influence. Not one. In our entire party. And on the Republican side, they've already convicted President Biden. They already say he's guilty. Now, I'm leaning toward that. I don't know if he got any money directly, but he certainly enabled his son to sell influence. I mean, come on. There's overwhelming evidence of that. Remember, this is an impeachment inquiry. But we don't have any smoking gun that there was cash that was passed along to President Biden by Hunter or Jim Biden, his brother. Not there. But the people who hate Biden were already convicted, some of them, of that. So my job is to sort through all this muck, M-U-C-K, and bring you what is reality. And I think we're doing a pretty good job. Wokizmi problemi madh në Amerikë. Hapja e kufirit jugor po trondit fuqishëm presidentin Biden. Pollet dhe tregojnë që e mbështesin vetëm 30-35%. Siç do të më thoshte ambasadori Bolton, 80% e amerikanëve nuk do të donin një përplasje Trump-Biden. Dhe në qoftë se demokratët do të kishin një konvent dhe zgjedhje primare reale, do të hiqnin Biden dhe kjo do të jepte mundësi republikanëve që të flaknin dhe Trump për të pasur një kandidaturë tjetër. Por në fakt Trump duket se është fitues. Ideja se do të rrihet nga NATO ose deklaratët për konsum elektoral që do t'i kërkonte Putinit sulmonte çdo vend që nuk paguan kotat e NATO-s, është e rrën sepse Biden I gjen. Bill O'Reilly më tha. Michigan last night, Trump waxed Haley, 68-27. Biden, 81, uncommitted 13. Conservatives, I mean, I was on Hannity and he was making, we were talking about it. The 13% of Democrats who are uncommitted, half of that at least are the people, the Arabs who don't like Biden's Israel policy. Biden, believe me, he's not going to have any trouble with the Democrats. They're going to coalesce behind him. E majta e sponsorizuar nga Soros ka organizuar gjithë protestat në universitetet, kolegjet amerikane që ka nxjerrë zbuluar me okizmin e thellë, dhe kjo indirekt do të krijojë probleme për Joe Biden. Sepse parat, dollarët, miliona dollarë që vijnë janë nga hebrejt amerikanë, mogulët e mëdhenj të Hollywoodit, dhe ajo elitë që nuk po e kupton se çfarë mendon realisht qytetari thjesht amerikan. Pse e mbështesin Trump? Trump e kontrollon Partinë Republikane, e ka marrë. Dhe një rikthim I tij pa diskutim do të jetë shkundës, mund të largohet nga NATO. Mund të mos respektojnë artikullin 5, kur çdo vend I NATO-s nëse sulmohet nga rusët, do të mbrojnë nga amerikanët. Ka thonë jo nëse nuk pagonin 2% në GDP, dhe ka drejt, sepse për 85 vjet NATO ka mbështetur Europën. Dhe nga ana tjetër Europa ka bërë biznes me Rusinë. Por thjesht janë fraza elektorale. Nga kundërshtarët më I ashpëri është Bolton, I cili thotë që Trump nuk është kompetent për atë detyrë. Nuk ka asnjë filozofi leadershipi, nuk di se si luhet dhe ekzekutohet siguria kombëtare, dhe me këto gjobat më dha thotë Boltoni, ai do të jetë peng I fuqive të huaja. Quite literally to nominate him. If he had stepped aside, I think the Democrats would have had a very active primary race for their nomination, and that actually might have helped us on the Republican side dislodge Donald Trump. Skënder Murtezani, doktor, është nga personat që ka halumtuar shumë për një figurë të madhe se Mithat Frashëri. Dhe nga dhënat e fundit, vdekja është enigmatike, nuk është hapur për publikun ekspertiza që është origjinë faqe vdekjes së tij,
Dhe ka gjasa që ditët e fundit, para vdekjes, është takuar me filmin. Doja të ktheja një figurë tjetër të madhe që ju realisht keni studiuar shumë për Mithat Frashin. Mbetet enigmatike ajo vdekje në atë hotel në New York, nuk është shumë kohë, pak kohë nga koha që erdhi në Amerikë. Ju e keni parë raportin e vdekjes? Ja. E kam parë raportin e vdekjes, po jo të autopsisë. Jo të autopsisë, kjo është. Autopsia është 70-80 faqe, edhe e ka bërë Amerika, po ngelen e fshet njësoj si puna e Kennedyve. Ngel një shpresi që nuk hapet ai dosie, nuk ka arritur askush ta kap me dorë. Unë e di se sipas Abaz Eminit, nëse e keni ndëgjuar, vdiq moshën 104 vjeçare në Chicago, në kërkojndjes, nuk e di edhe a ka ndruar jetë, do ishte mirë që akoma të jeton, po unë direkt në bisedë me atë, ai më thotë se një javë përpara ka qenë te ai ka depërtuar në mënyrë sigurisht me emër të fshehtë edhe Rip Kilby. Po është pra është aku me Kilbyn, kjo thuhet. Po Mithat Frashi erdhi me pasaport amerikan, erdhi posaçërisht jetë mysafir i Kongresit. Në të njëjtin hotel ku ishte ai, ishin 2 disident, një çifut edhe një tjetër në hotel si mysafir në Lexington. Edhe fati i madh që e gjetëm vendin, pastaj u bë komemorimi çdo vit për vitin 2013. Edhe më vjen shumë mirë që u riadecua. Derisa ishte në duart e qifutve, të Amerikanëve që ishin pjesë e luftës dytë botërore, që kishin humbur njerëz, përsëri e zgjodhën. Do të thonë, janë definicione të ndryshme në Shqipëri. Më vjen keq që për shembull vazhdojnë të jenë. Kemi definimet që vjen nga bota e civilizuar perëndimore, ku nuk vritet shkenca, pa marrë parasysh cila, edhe kemi informata që vjen nga Serbia dhe Rusia, që krijojnë etiketa të ndryshme për njerëz adetar, pa asnjë faj. Edhe si duket ky trend i definicioneve të Rusisë dhe Serbisë akoma vazhdon në Shqipëri. Vazhdon në Shqipëri. A duan hapur dosjet e 97-s? Kush e organizoi? Roli Sorosit dhe ish komunistët ishin gati të digjnin Shqipërinë dhe e dogjën për të rikthyer me armë pushtet. A duhet merret spaku me këto? Do të kem një nga figurët e shërbimit informativ, Çollakun, për të diskutuar edhe një herë ç'ndodhi shkurt mars 97, si u vran punonjës të shtetit. Unë maskull të gjithë ato që i kishin bërë dur me gjak edhe jo që nuk kërkuan falje, po viktimat pinin birra, si shtot një koleg që ka shkruar në libër, pinin birra me dhunusin, me atë që i kishte bërë urinë në gojë. Pa themi këto çfarë? Pra 97, pastaj çfarë pati? Duhet ta përmend. Një miku jon, Konstantin Goligi, ka shkruar një libër dhe në të tjera në atë libër citon që personi e kapele, që ka nga Amerika, akoma ishte pa u bërë drejtuesi i shërbimit më rëndësishëm në botë, CIA-s, George Tenet, ka shetitur në Vlorë, ka marrë kontakte me njerëz shumë të inkriminuar, dhe ka qenë lidhje shumë e rrezikshme. Por ka një problem. Prap kalojmë ke sotmja. Duket sikur ne jemi anti-amerikanë. Jo, nuk jemi anti-amerikanë. Janë ato që po drejtojnë sot strukturat në Amerikë janë kundër Amerikës, kundër demokracisë. Absolutisht. Nuk ka asnjë lloj tjetër. Çohet sekretari i shtetit, sot thot nuk do vi, Juva ka komunikuar që nuk do shkojnë për vizitë, nesër vjen. Si ka ardhur? Se se deklaron, si ka ardhur? Duhet ta publikoj. Ka për lobing. Ka marrë financë. Qok. Ajo për ata 6 mujor të plepave që thonin, shkolla për juridik në kohën e Enver Hoxhës ka qenë 3 vjet, po të heqësh zborin, punën prodhuese, historinë e partisë, filozofinë 3 muaj shkollje. E ka pas bërë di valetaj, profesori, e ka pas bërë bilancin e landëve, dhe ne që shkollëm atje që na thonë plevat ta. Jo vetëm regjistruar me sistem, por ne ishim me 2 fakultete. Po, vinet inxhinier. Dhe më e forta edhe sot, i besojnë për shembull problemin juridik një oficer i sigurimi, që ka marrë shkollë sigurimi, që nuk quhet shkolla ajo,
Se ajo vetëm shkollë nuk ishte, por ishte 2 vjeçare, ishte tamam si zbor dhe ato komoru shkollë sigurimi. Megjithatë, kalojmë prapë ke shkurti i 97-s. Çfarë ndodhi në Vlorë? Si u vranë? Ata mund të ishin mbrojtur me armë zjarri, por nuk u mbrojtën sepse vunë fëmijët përpara, më duket. Është kështu? Tani, gjithmonë falenderoj atë kolegun që përmena, Koliqin? Koliqin, i cili i ka hedhur në shkrim, i ka shkruar. Ata arritën që popullin e Vlorës e ngjërnuan dhe e ngarkuan aq shumë se po ti bëj analizë, proteste parë ka ndodhur me 26 dhjetor 1996 Tiranë. Nga Sutja dhe Turma ka drejtuar drejtim të rrugës ambasadëve. Pra në parë ka thonë Euronews. Dhe ata arritën dhe spostuan drejtim gjithë protestën e quhen Vlorë. Dhe Vlorë nuk e quhen kot. Ja. Quhen për mos shkatërru Tiranën, analiza, dhe e quhen sepse Vlora kishte bërë kontraband dhe për t'i marrë parë të kontrabandës. Zona e 5 operative. Po pra edhe shkatruar. Edhe vi keq shkatruar Vlora. Dhe Vlora akoma është tjetër shkatruar. Duket sikur është bukur. Ja, nuk është bukur, ja. Nuk është bukur. Duket sikur është bukur. Vi keq, ai është qytet i mrekullueshëm, ja ka marrë prenia në vend që është perë fare, absolutisht. Por po politika e ka shkatruar dhe vazhdon të shkatrojnë. E po e mysin kullat. Po e mysin me brakticet Vlora, brakticet kanina. Kanina 1 minutë nga Vlora, 1 minutë, nuk ka njerëz kanin. Po kanina i ka provalluar turkut. Pushtimi turk. Sa vetë u vranë nga punonjësit e shërbimit? Tani, atë natë me goditje me armët të gjitha kalibrave, që akoma si se hapa si depe. I pare është plagosur Besnik Hidri dhe Besnikun e kanë hedhur prevat jashtë, ose ka dalë me, nuk e di si ka dalë jashtë, e ka një plagos shumë keq, dhe helikopteri ka shumë me vonesë, dhe Besniku nuk ka arrit të mbijetoj. Në ko, po aty ka një plagos Lekçoku. Një djeli Lekçoku, një djali mrekullueshëm, ata s'ishin asnjë as për të bërë luftë, as për gjithë ishin me arsim larg, gjithë ishin trajnuar në shërbimet sekrete dhe partnere. Pra nuk ishin problemi që ato ishin njerëz agresiv ose kishin shkuar, por gjithë punat që bëte sigurimi i shtetit dhe me datën 26 citon përsëri miku në libër Konstantin Koligji, me datën 26 ka shkuar sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Recep Mejdani ka shkuar në Vlorë. Po ky person, me datë 26 dhjetor, bashkë me një person tjetër, të personës me Namik Dokler, ka ardhur ke Sudja, ke protestet e Sudës. Pra, e kupton si ka qenë të organizuar, edhe janë takuar, nga informacionet që kam unë, janë takuar dhe me punonjët shërbimeve të ambasadës së Rusë. Tani, ato gjitha janë dhe janë të arkivuara. Mos kujtojnë ata se do mbyllet këtu. Jo, edhe po mbyllën, po nëse nuk i ndjekin këto shpaket të këta prokurori që kemi ne, që uli me grenjë prokurori, përsëri memoria nuk shihet. Se vërtet është aty në atë ngjarje, ka dhënë jetën Lekçoku dhe Besnik Hidri. Po shplagos Nikolin Nikolli, po shplagos Bana Polica, kanë rrujer, i vujtën pasojat më vonë. Dhe Nikolin Nikolli, e këmë thonë dhe në emisionin tjetër, dhe ta përsëris prapë. Ka pa turmën atje përpara personi që e plagosi, ai kishte fëmijë përpara dhe tu s'kishte drita ku ishte ky, atje e pa dhe nuk e gjujti vetëm mos vritë fëmijët. Dhe Zoti i shpëtoi dhe jetën. Ka vdek Bana Polica, i cili e ka ndjekur shumë këtë punë, duke sikur nuk e ndjente. Po e gryu gjithë kohën. Po ashtu një tjetër, janë gjithë me radhë, nuk ka lënë njëri pa pasojë, edhe unë që flas me këtë pasion, e kam ndikimin e asaj, se më janë vrarë shokët e mi dhe nuk janë vrarë se kanë pas një armik përpara, ose kanë shku për betejë. Ato kanë qenë zyrë në shtetit, dhe po presidenti Recep Mejdani shkon të dekoron personat që kishin gjujtë shikun. Që ai ka vrarë shiku s'dihet ato, apo i ka vrarë ato. Se dhe ato njerëz janë. Nuk jam kur dakord vritet njëri. Absolutisht. Po të godasin gotinë, po mendoj një gjë tjetër nderuar gazetar. Po sikur ta kishte bërë këtë punë Partia Demokratike, të godisë zyrën e shtetit. Çfarë mund ndodhte në Shqipëri? Që gjitha mediat në atë kohë vluan në mënyrë të tillë
të shfrenuar dhe na dali sot për televizione dhe na erdhi përsëri mend për këtë punë. Dhe heshtin përpara kësaj padrejtie që ndodhet vendi. Nuk e kam thjesht në aspektin se jam opozitar. Jo. Ora, hikja e njerëzve nuk e ka arrit me realizu turku. E ka majt 500 vjet dhe këtë brakisi që ka hinë në ky vend, le ta vej tapetin e kuqe sa doj. Nuk më duhet fare. Le të vej samitin pa simbolet kombëtare. S'ka lidhje hiç. Le të fusi Alex Soros e fut në protokoll të delegacionit shqiptar në samit dhe s'ma përgjegjësi ku njeri. Shkelet kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Që presidenti i Republikës do të kishte reaguar. Minimalja fare, presidenti i Republikës do të reagojë sepse është ngjarje shumë e rëndë. Si mund të futet në protokoll një person që s'ka lidhje fare me samitin? Dhe NATO dhe bini një nivel shumë të ullët. Ai është organizatori real. Dolëm te Soros. Pse shoqëria e hapur Soros, nuk e di që nga 91 kur ka hyrë në Shqipëri, tek punësuarit e saj, mbi 70% ka pasur hije të sigurimit të shtetit.